mund të listoj shumë një problematik të tërë me të cilën përballemi në këtë rrokullisje të madhe. Por anësi kryesore ka, mendoj unë, të japim përgjigje pyetjes çfarë duhet të bëjmë. Dhe unë, sikundër ju, sikundër çdo shqiptar, i kam shtruar vetes këtë pyetje mira herë. Arrin përfundimin vetëm një përgjigje, të bashkohemi. Të bashkohemi në një front të përbashkët për të shpëtuar Shqipërinë. Të bashkojmë zërat tonë, të bashkojmë qendresën tonë, rezistencën tonë dhe të hidhemi në veprime. Partia Demokratike është përgjegjëse në një shkallë shumë të madhe për këtë rrokullisje. Kjo është e vërtetë. Sepse me inaktivitet në saj ajo nuk arriti kur të shtrohet një forcë të madhe besimi rreth të cilës bashkohen shqiptarët që do të donin të ndalonin këtë rrokullisje. Në këto vite ajo nuk mbrojti interesin kombëtar. Ajo pranoi në një mënyrë apo një tjetër, për një arsye apo për një tjetër, politika çkombëtarizuese, politika antikombëtare,